Përshëndetje fëmijë të dashur, po shpresoj që jeni mirë. Sot, nga lënda edukatës qytetare, do të mësojmë për llojet të komunikacionit, të cilat janë komunikacioni toksor, ujor dhe ajror. Pra, këtë njësi e kemi në lëndën edukatës qytetare në faqe 122, pra, juftoj që t'i hapni librat dhe të fillojmë me një simsimore. Por, para se të fillojmë, unë po ju të regoj se çfarë do të mësojmë se çfarë në prejtë gjatë saj kohë të mësimit. Do të njohim llojet e komunikacionit dhe do të krahasojmë llojin udhëtimit në të kaluarën dhe udhëtimit bashkëkohor. Para se të fillojmë, do ju tregoj një, do t'ju shfaq një gjë e gjës. Një zog i hekurt fluturon me fletë, ngjitet lart në qiell, atje përmbiret. Pra, analizoje, lexoje me kujdes dhe mendoje se kush mund të jetë. Besoj që tashmë e deshifrove dhe e gjete këtë gjëgjës. Pra, është fjala për aeroplanin. Po i shohim disa aeroplan duke udhëtuar në qiell, me gjithë se aeroplani e dim që nuk i ka, krahë të vërtet kështu. Por, po i shohim. Tani e kemi edhe një gjëgjës tjetër. Ka shpinë të gjerë, shkon detit të pafundë. Në të mund të hip i gjithë një katunt. Pra dhe kjo është një gjëgjës të cilën duhet të gjesh. Dhe unë shpesoj që tashmë vetëm se e gjete. Pra është fjala për trenin. Pa e shohim trenin duke ecur në për rrugën e ti e cila është hekurudha. Çfarë po shihni në fotografi ose në ekran? Po e shihni disa simbole, disa shenja. Po shtrohet pyetja, ku i shohim këto? Unë besoj që këto shenja janë shumë të njohura për ty, dhe tashmë i din se ku vendosen dhe ku i shohim. Pra janë shenja të komunikacionit rrugor, të cilat i shohim në rrug. Dhe po e shohim këto një rrug, e cila i ka të vendosura ato simbole ose shenja. Pra, po e shohim shenjën stop, të cilën kur ta shohim, ne e kemi ndalje të detyrueshme, duhet të ndalim pa tjetër, dhe po e shohim shenjat të tjera, të cilat na ndihmojnë për të ditur se si të sillemi në rrugë. Këtu po e shohim edhe disa shenja të tjera, por po e shohim edhe semaforin, ose shenjën ndriçuese, të cilat i cili e dim që i ka tri ngjyra. Dhe do me thërën e tyre, tashme ju jini në një mosh, ku vetëm se e dini se prej si cila ngjyrë, qëfar do me thërën një ka. Kalojmë tek shenja tjera. Këtu për shohim një rrëthoj, këtu për shohim një tren, tunelin dhe këtu shenja tjera. Qëfar me mërmendja? Ku i shohim këta drejtë këndësh me këtë ngjyrë të kuqe? Këta i shohim pra në afërsi të hekurudhës. Dhe nëse shohim këta drejtë këndësh me një vi, dhe të që treni është fillon pra dhe 80 metra, shkon 160 metra dhe e tregon afërsin e trenit. Dhe këtu është kryqi janë drejut. Tani ti shohim. Pra, po e shohim se këto shenja janë të vendosura tek hekurudha. Pra, e shërben komunikacionit hekurudhor. Shtrohet pyetja, si udhëtojnë njerëzit? Dhe cilat janë llojet e komunikacionit? Njerëzit e dim që udhëtojnë në forma të ndryshme dhe llojet e komunikacionit i dim. Pra, është komunikacionit toksor, komunikacioni ujor dhe komunikacioni ajror. Le të shohim pak për komunikacionin toksor. Pra, komunikacioni toksor, vetë fjala pa na tregon toksor, është ai i cili bëhet në tokë. Pra, udhëtimi këtyre mjeteve funksionon në tokë. Mjetet e komunikacionit toksor janë biçikletat, motorët ose mopedët, veturat, autobusët, kamionët, traktorët. Dhe të gjitha mjetet e tjera
të cilët funksionin e tyre e bëjnë në tokë. Po shtrohet pyetja se si u tuan njerëzit para se të ekzistonin këto mjete. Ne dim që këto mjete nuk kanë qenë gjithmonë të zhvilluara dhe njerëzit pra, kanë punuar shumë derisa të vinë këto. Njerëzit, para se të zhvillonin këto mjete, kanë përdorur kafshët për transportimin e gjësendeve dhe nevojave të tyre, por edhe të udhëtimit. Pra, komunikacioni toksor në të kaluarën është ky. Po e shohim një kali me karrocë, po e shohim elefantët të cilët i kanë përdorur për udhëtim, dhe po e shohim devet. Këto po e shohim prap dy kuaj me një karrocë ku ka shumë persona në të. Pra, ky ka qenë komunikacioni toksor në të kaluarën. Derisa i kanë zhvilluar rrotat dhe kanë filluar që të zhvillohen dhe të krijohen me mjete të ndryshme. Komunikacioni ajror, pra, po e dim ajror që është fjala për ajr. Udhëtimi i mjeteve transportuese funksionon në qiell. Dhe këto mjete janë aeroplanet, helikopterët, anijet kozmike, parashutat e tjerë. Këto do t'i paraqesim edhe llojet e komunikacionit ajror. Pra po e shohim lloje të ndryshme të cilat funksionin e tyre ose rolin e tyre e bëjnë vetëm në qiell ose në ajër. Prandaj edhe quhen komunikacion ajror. Por tani do të shohim komunikacionin ajror në të kaluarën. Në ekranin tuaj po besoj që po shihet një aeroplan. Dhe aeroplan, ky aeroplan është aeroplani i parë. Po e shohim këtu, dhe në anën tjetër po e shohim atë aeroplan duke fluturuar. Me gjithse nuk po duket edhe aq mirë, por tani më u njoftuat me aeroplanin e parë. Po e shohim që është shumë ndryshe nga ai të cilën është sot. Njerëzit kanë tentuar shumë që të fluturojnë dhe kanë bërë metoda të ndryshme, të cilat shumica për tyre kanë dështuar. Këtu po shohim dy njerëz të cilët janë duke e bërë tentativën e tyre për fluturim. Këtu po shihet një person i cili ka krah. Pra po e shihni se si ka formuar krahët për të fluturuar? Po ashtu e kemi në anën tjetër këtu i cili po fluturon. Por, tashmë është parashuta dhe balonat e ndryshme të cilat mund të funksionojnë dhe nuk janë edhe ashtë dështuara si kur më parë. Dhe komunikacioni i fundit është komunikacioni ujor. Komunikacioni ujor është ai cili bëhet në ujë, pra quhet ujor. Dhe udhëtimi këtyre mjeteve funksionon në ujë. Mjetet e këtij lloji të komunikacioni janë anijet, barkat, nëndecet. Tani do të shfaqim edhe llojet e mjeteve të trafikut ujor. Pra po e shohim anijen me vela, barkat, jatin, dhe llojet e tjera të komunikacionit. Dhe në të kaluarën, komunikacioni ujor duke i kështu. Pra po e shohim që njerëzit kanë përdorur trungje ose drunjë të ndryshëm për të përdorur si kuranije. Dhe këtu po ashtu po e shohim dyquna të cilët po mundohen të udhtojnë ose të eci në për ujë duke përdorur drurin. Zbulimet shkencore më të rëndësishme për udhëtimin janë tri. Pra, është rrota, motori dhe krahët fluturues. Sfida kryesore shkencore më e rëndësishme e shekullit është udhëtimi në hapësirë ose në kozmos. Për shkak të vështirësive natyrore që mund të pasojnë për realizimin e këtij udhëtimi. Për shkak se ne e dimë që sa më lart të shkojmë, aq më i rrallë është ajri dhe sfida të tjera të ndryshme. Kjo ishte ajo çfarë kemi përgatitur sa i përket pjesës teorike. Tani, unë kërkoj nga ju që nëse keni mundësi dhe dëshironi të përgatiteni nga një ose dy, ashtu si ti keni kushte shtëpiake, sepse është normale që të mos na çojnë shumë jetë tani në këto kohë, të formojmë nga një mjet transportues.
mund të përdorësh letrat e toaletit dhe të t'indjekësh këta hapa për të bërë ose trenin ose veturat të ndryshme. Mund të përdorësh shkopin të drurit për të formuar këtë makinë ose vetur. Po ashtu mund të përdorësh prap letrën e toaletit për të formuar një anije kozmike, sikur kjo që po e shohim këtu, ose edhe paketën e vezëve dhe pipat për të bërë një anije me vela. Pastaj e ngjyros dhe argëtohesh kështu duke formuar këto mjete transportuese. Tani do ju tregoj në fund edhe detyrat të shtëpisë, ku ti duhet të plotësosh ushtrimin e katërt në faqen 124. Pra, e ke një detyrë të fundit, e cila është shumë e lehtë, ku ti duhet të krahasosh, dhe nëse ke diçka pa qartë, mund të pyesësh mësuesin. Pra, fëmijë të dashur, kjo është gjitha që kemi përgatitur për ju sa i përket komunikacionit. Deri në orën tjetër, ju dëshiroj shumë shëndet, ju përshëndes dhe ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Miro pamshim.